Pesin Alola. Jena ftofa. I Marisha po thube. A kena mu lol sot. Nuk e di qo ka mush me në mbe, po. A mo, njot, njura me jet. Teodosi! Një portpusa dimrit. A, qysh, qysh. Një portpusa dimrit. A, një bro, në të bilë. Kshore më rrës. Qo që djevër po? Komandant thret Lugina. Tali dhe mbesën për shpëtim. Kushe lukë. Kushe është të kushe. Kolla mallin bësh bëjojm kufi. Na fami. Oh, babi, babi. Çuaj, çuse u votar vem. Kto po ne ngjull mirë. Ja, ja. I çova dot, ba. 17. 17. 17 vjetor 2018. Jemi dis kufinit Ferizaj Gilan. Ferizaj e kem 5 minuta, 20 minuta në kam. Po në largë e kena Gilani vë rumeni së Ferizaj. Shofta të rrë, dëshë atje. Edhe pak e e lojë, për pasallë me shollë. Edhe me, edhe me, edhe me jokë, ne. Ola, këta lidhja. Edhe me rajtë poqë, edhe që fullove, edhe në shumë në shumë në shumë. Single, single. A, single forever. Single lady. Single forever, bro. Single lady. Wow!
ta afrohen të gjynë këj. Jo, është bak një, edhe gjuna. Leo, man! Uaaa! Thoj, pi moskës! Po dini! Qëre, hërë ku vini! Po në ku vini në zë! Uaaa! Uaaa, man, e mosu! Bojo, bojlo, bojlo, bojlo! E përshëndes një qikë shumë minë, Ferizaj, i kumble, jone, po një shak jemi da trinirka. Emin e kom duket arbrije, duket. Përshëndes shumë. Ja, unë jaz, ora godin kodër, limi është të del me hec. Nëjse, por arë një dve që ka hec limi. Të shalë shkun. Ta shina që tre o rrugës. Do më nazonota. Dhe shka o të shku. Perfekt. Jam jaz, nashtë e ju kujtohet një forë që ju më kalzu për e një dy mujve. Ta këthej njerë reprizë dhe jam kalzuaj pjesën e dytë. U konë taksisti edhe jam konë një të tretë pjaftë shumë. Bo be. Vinë ata të tretë pjaftë të taksisti jam bojnë. Ej bro, së thëtë, sona që me 4 vend atë e më Brishtin. Aj taksisti i këshyrë, o bro, thëtë, vishë 3 vend a këkshi. Ta tretë jam bojnë. Qështë jasë buje me neva. Pjesa e dytë është shumë. Ata pjaftit një kon taksi. Gjies bikeshet më në ranë. Në kon taksisi, ata të pjaftit një kon kërë. Ata është kjo taksisi vetë me veti. Ka thonë tube në onë. Shumë bet pjaft këka. Tha shumë pjaft taksisti, tha. Ku për shkojnë i djemë ata më Brishtin? Taksisi vetë me veti. Mësi këka në shumë pjaft. E kom njëtë mi bo budal. Po bëj kishe pigraj kjerët. Sa ta shumë pjaft. Fa, po pe kalli kjerën kishe me goj. Edhe janë izë. Kjerë me goj, ajë taksisi. Tingë një mas një gjusore, ajë thot qëtu penali. Dyrë një ashe, ma. Se më rëtëm. Fo pa i për mas, 5 euro. Qe, taksis, falim dhe reqem. Kjo taksisi vetë me jetë uaj. E thëjva, i bona budal. Kjo tjetëri. Që e pa bua dhe unë e pesarë, o taksisti, fajnë diri shumë. Kjo për para, pekshyur taksisti. Taksisti pekshyur ato. Si tja rosë me! Taksistit! Taksisti vetë me vetë, tu familje në më diktoj që e bona budal. Kështë veshët dhe ka pa familje. Që e bona i për para. E bona këshyur taksist! Tjetër arë mu su me në këthesa u kërë se më këhetu në amyt. Zi, që të dhe nërgohë për të shkërë, da? Një këtë për Instagram i morë 300 lojka. Ja, ma, së jera, këna me së nënu një mishin. Një mishin, a? Një mishin, ba, ba, një mi. Një mi lojka e fëzijës. Ja, njerës të edhe kam baru video e shkokës që u bo natë, këna jetë edhe një 3-4 orë, edhe këna shku në shpër. Arsujo, pëse se kom qitë djevi dhe janë vjetë qita është ti, është qimi pas pak. Ja, njënës kjo është edhe arsujo pëse s'ka dole asë një video dje. A mu për nejë zërë? Që është arsujo, që arsujo? Më bos me qizot videon. Po? Ja futa gjëmë në otër. Në otër, ple. Pashoj se e prej nesër. Po që avi gjumë i dzofa, a u vjamu një mu i thash. Jam të prej videon, thajte një mu pashket. Po? Sa shajt. Ka të drejt 3 lete s'pubojnë, edhe një tjetër asaja s'pubojnë. A më për nesër e kam një ide të fort. Nesër, këna me morë krevete. Shikini rrejt ato edhe. Këna me bëdë skia poshtë. Edhe këna me lqupi kodras, kështu që rrë një gati nesër. Kështu vëdallin e mimë. Një muzikë vajtu se qëtë mërdeqme. Po, pa e këshyratin beton. Këtu që për fund, kam me qit edhe biciklin që këna kërë fiqës për e një 40 edhe gabimet e bojnë të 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 të
Që kjo e djekëmi e të pijes sot ka kushtu t'i dhe? 100 euro. E ku më djekë të pijen, ku e ku më kallë biciklën fiqës, edhe ku kërë më mja, jë mënu me më shef. Nezu, si jë mënu me më shef, veç e ku më gjithë një tesh për mi. Edhe kërë e ka po që ju kallë, tha 100 euro mi ki bërgjë. Edhe ke shumë nërvallë. Që që më mjëra mjëllë a 100 euro. Nësë ta zgoti ma shumë, delë që ta qaj e video që e ku mogën 100 euro dhe ne më prej në ushit. Tani, për fond, festa si gjithë e përfundon video në edhe shimi. Mesë. Kjerën, tu e sot e... Që më falë, ju ke vlo, a? Ta e vlo, shku e mora kjerën, tu e sot anë, tu shku... Oh no... Hej, ku e një ve? Po s'la shumë fëtyrë. Am fëtyrë dhe shumë gjujtë. Pa bodallë. A nani ish pak i ta. Ti i kroshet. Ja, nësë kjo kemi daja, për fund festa ju kalëzën që atër me bo. Përshëndetje gjithëve që tu bëne subscribe, në onën e majtë, këshirën e vetjën e fundit nëse ju ka pëlqy. Ju përshëndetë shumë.